Mirë se vini në Sota Dental, në zemër të Tiranës. Klinika jonë ju ofron një kujdes dentar të avancuar, me teknologjinë më të fundit dhe me një staf të specializuar mjekësh stomatolog. Në klinikën tonë aplikohen procedura kirurgjikale komplekse. Në to përfshihen heqjet e dhëmballëve të pjekurisë, heqjen e kaninëve të retinuar, kirurgji të ndryshme periodontale dhe frenulektomi, shtimet kockore të ndryshme, ngritjet e sinuseve, gjithashtu edhe trajtimet e dhëmbëve me infeksion dhe rezeksionet apikale, heqjet e kisteve, rikthimi i funksionit dhe i estetikës së munguar nëpërmjet implanteve Aiser, atyre konvencionale, zigomatike dhe implanteve pterigoid. Korrigjimi i grumbullimeve dentare, korrigjimi i raporteve skeletike të nofullave me anë të terapisë fikse dhe maskerinave transparente. Zgjidhje për një rehabilitim total të gojës me kororat zirkon dhe Emax, si dhe trajtimet endodontike të dhëmbëve. Kontroll i rregullt çdo 6 muaj dhe pastrim profesional për një gojë të shëndetshme. Buzëqeshje perfekte me zbardhim profesional dhe faseta estetike. Në laboratorin tonë kryejmë analiza të detajuara për pacientët që do të kryejnë ndërhyrje kirurgjikale, duke siguruar një proces të sigurt dhe efektiv. Check-upi para ndërhyrjes kirurgjikale na ndihmon për të kuptuar gjendjen e përgjithshme shëndetësore të pacientit, duke shmangur komplikacionet. Kontrolli pas operator na ndihmon për të kuptuar gjendjen në lidhje me infeksionet e mundshme post-operatore, ecurinë e shërimit dhe mirëqenien e përgjithshme të pacientit.